Të dashur miq, unë jam Arjan Galdini dhe prej sot nisim rubrikën Video Mesazhe 1 minutë sa një botë. Por çfarë është kjo rubrikë e re? 1 minutë. Asgjë për orën, gjithçka për shpirtin. Kjo rubrikë nuk është zë, por shpresoj të jetë jehonë. Nuk është fjalë, është gjurmë. Është përpjekja për të thënë thelbin, jo gjithçka. Për të ndezur mendimin, jo për ta mbuluar. Çdo 60 sekonda një dritare hapet, në ndërgjegje, në kohë, në vetvete. Jo për të dhënë përgjigje, por për të ngritur pyetje që mbeten. Jo për të bërë zhurmë, por për të ndezur një dritë në qetësi. Kjo rubrikë është altari i fjalës. Është minutë për ata që s'kanë kohë, por kanë etje për kuptim. Mos prit të dëgjosh të zakonshmen. Këtu vjen për të përjetuar të pazakonshmen, për të dëgjuar veten përmes një zëri që flet në emrin tënd. Kjo është 1 minutë sa një botë.